Në ndërkohë, derisa po flet doktoresha, unë e lus stafin e naturaterapisë me ma nis një kolagjen matcha se pas na në fund, pas na edhe pak. Këtë kolagjen matcha sa herë në ditë mund ta përdorin? Kolagjen matcha përdoret një herë në ditë, 8 gram, po një lugë e mesme, 8 deri në 10 gram. Këtë mund ta shtojmë në ujë, ta përzim, mirë po mund ta qesim edhe në gjellë, mirë po tash si trend është bërë në smoothie të ndryshme të cilat i përdorim, për shembull me fruta, me perime të ndryshme, mirë po edhe me tërshër, për shembull me ujë në blender, me matcha, është edhe ngjyra interesante edhe, do me thonë, është një pije shumë adekuate, një pije natyrale së pari, sepse ne të gjitha pijet, për shembull, në ditën e sotit janë me ngjyrosës artificial, janë me konservans të ndryshëm, kështu që është më mirë ta prodhojmë, si të themi, ta përgatitim vetë në shtëpit, në kushte shtëpiake, ose në vendin e punës, një pije me matcha, për shembull, me tërshër, pak.